sot kam knajsin ta vizitoj një zonjë, Sevdi e Hoxha, e cila për një kohë të gjatë ka reflektuar pasion, dashuri dhe përkushtim të jashtëzakonshëm ndaj veshjeve artizanale. Kështu që është hera ime e parë që unë do t'i veshi veshjet e Drenicës, kështu që mos e kaloni këtë material, por e jani me mua. Përshëndetje zonja Sevdije. Përshëndetje, mirë dita, mirë se keni ardhë. Nusë gjeta, faleminderit për kohën. Am të regon pak që sa kohë i do ku merë me një zanat të tilë. Me thënë drejtë me veshjet kombëtare, që të mos me qepje, ka pasion si fëmijë vogël, trashëgimi familjare, me qenë se vi edhe nga qyteti Suarekës. Pastaj, mas martesës, për herë të pare kom vesh veshje në Drenicës dhe atë që bukur më është dukë sa e kam fillu me punu dhe këtë loj veshje. Por momentin që e ke vesh atë veshje, të regon pak se që shenë di? Me thënë drejtën, në fillim më do këmisha shumë e male, jashtë zakonisht e male, po momenti kërë vesh, a unë diva të manë shumë alështore. Êshtë nështë pak e fështirë me bajtë që dë mos gjyshet nona tona, kërë e kanë vesh, vjera ose të tjera gjeneratat më shumë si ka pas edhe i kanë pas ato kuptot edhe këto të mrendshme të kanë qenë të leshit edhe në kanë shumë gjona, 3 metra u kanë vetëm ajo pjesa mrendshme që është vesh mrena e këmishës. Sa ju merë ko për me përfundu një veshjet të tilë? Shkoni vetë, nëse si kanë punu për para dhe pajen, faktikisht që kanë marë pjesë dhe antarët e tjertë familjes, po faktikisht 6-7 muaj, 8 muaj ka marë, por nëse punu një person, i merë një vit e gjysë. Na po i shohim që këtu veshje janë qartë zakonshme që shtë edhe te, po shpresoj është hira jam e parë që po e veshje, po shpresoj që edhe mu ka me mba magjika, është që shtë bani edhe ty. Aprovojna me vesh mënyrën që shtë i dana dhe që shtë matë mire. Ta shti uroj që keme pa sa matë madhe kome të rritë, që shtë që e kemo dukë shumë i bukur. Ok, po vazhojna prana me pa edhe njerës që shtë po dukë në une. Zonja Sevdije, a mund është me nga tregu se që ka të veçanë veshja Drenicës, ndaj veshjeve të tjera? Madhështia kësaj veshje shifet edhe tash në trupin të hancës, si po është shumë e bukur. E veçanë ta kësaj veshje është normalisht që është këmisha, është e gjatë, karakterizohet prej këmishës, edhe që punohet prej 14 pjesëve, si e them, dhe vëdhën 7 kine me një 7 tjetërën. Pastaj është këto përparset janë më të gjana se tjerat. Nuk ka shumë të ngarkume me karuza, i ka në gjyra, gjitha i ka, për nuk i ka shumë të ngarkume. Dhe vëdhën është kabar dhe zia, po prapë se prapë janë ato që pas shiroj një jetën dhe për kushtimin e grave. Është vendosur ka motive shqiptare si motive të kuqezi, si që përshifen këto. Këto për kjo pjesa Hajmalis është këtu ku kanë vendosë shumë gjana fshetësit e nusëve, normalisht. Edhe janë kanë pjesa ku vendosën këtu ato dy pjesë të krahoshit është normalisht me embullu edhe ta shpëtoj në revole, se nusja gjithmonë në shku edhe me revole. Do me thoni, nusja e Drenicës ka pas gjithmonë revole me vete? Në shumicë në rasteve po, ka qenë armatosur. Na tregove që je nusë nga Drenica, e kemë bajta dhe ti revole? Nuk e kam majt, mendoj që fjalla jeme është në arma jeme ma e fort, edhe për këta dhe jem ka punoj puna dhe arma, mendoj që është në ajo fëqia gjithë gruaje. Cila është moda e fundi që po e preferuaj nusët e reja? Po i saj përket të veshjeve, normalisht që i kanë modernizu veshjet e reja e këto nusët e reja, dhe vajzat, po prapë shumë mirë që po i kanë kërkesa dhe po i bartin, normalisht se disa pjesë i kanë zvoglu këmishën e kanë bërë më me pak pala, janë disa që i lojnë ashtu original, për shumë i të kërkojnë sa ma letë me bartë, pastaj është kjo përparësja se e kanë zvoglu ashtu si patë në dyqan, e kanë bas kërkesave klienteve dhe ne po duhet mjë përshtatë, është i leku që kanë bërë pak matë gjonë, mund i marë ahatë,
edhe janë dorzat, tash janë pak më të buta që ma lejtë më veshë të pjeshtë. Janë të tradicionalja, po me u dukë sa ma praktike, edhe pse gjyshe tona, pasarësit tonë me këto veshë edhe kanë punu në fushë, këto temperatura neve sot që përna dukën shumë të lartë ato edhe kanë korë edhe kë i kanë bëtë gjitha punë të shpisë me fmi edhe kanë brojtë nga shumë gjana të ndryshme edhe nuk ju ka arë pështirë me i bartë, i kanë dështë, veshën kombëtare duhet me dështë më spari për me e bartë. Sa mundet me kushtu që kjo veshje? Që kjo veshje që ti e ki vesh, nuk di, ka kushtu një jetë të tarë për ato që e ka rujtë. Ka përballë luftë, se shumë nuk ka çmim për mu. Ndërsa këto trejat mund me kushtu prej çmimeve ma të lira që janë improvizimi, 2500, ma i liri çmim është 250 deri në 2500. Ndërsa kjo që kiti vesh për mu nuk ka çmim. Po ma herët, co ka kushtu pra? Për ma herët mendoj që ka pas vlerën që ka sot dhe në 4-5.000 euro. Është vetë që veç një lek i arit edhe sot me ble një dala më 7-800 euro dhe sot një lek e ka qatë vlerë. Mirë po tash përshkojmë pak ma thjesht për thjeshtojnë gjanat. Zakonisht ma shumë japin rëndësi jo 2.000 lek e jo kështu të kur jetë e veshja kombëtare ma shumë shtyën për çmime gjo që nuk më pëlqen fare. Për kundrazi kjo është për mu është primare veshja kombëtare, pastaj ato janë kategorisë së dytë. Do